Zyra e avokatit popullit i tërheq vëmendjen qeverisë mbi prishjet e ndërtimeve pa leje nga ana e inspektoratit kombëtar urbanistik në shkelje të ligjit. Pas ankesave të qytetarëve që vetëm për këtë vit arrin në 100, është vërtetuar nga ky institucion se inspektorët kanë prishur objekte pa njoftuar paraprakisht pronarët apo janë mjaftuar vetëm me një komunikim verbal. Kemi rekomanduar kryeinspektorës së Inukut analizimin e menjëhershëm dhe të kujdesshëm të gjithë procedurave të ndjekura nga ana e Inuk. Gjithashtu e kemi rekomanduar shfuqizimin e çdo akti që është ndjerë në shkelje të rënd të procedurave të përcaktuara nga ligji dhe njëkohësisht informimin e subjekteve përkatëse lidhur me vendimarrjen e Inuk. Në hapësirat ku ndërtohen vepra publike janë prishur edhe objekte që janë ende në proces legalizimi dhe që pronarët e tyre rrezikojnë dëm shpërblimin. Kjo ka ardhur sipas avokatit popullit nga procedura të stërgjatura në vite nga Luizni. Realizimin e iniciativës legislative për përmirësimin e dispozitave të ligjit 94-82 për legalizimin, urbanizimin dhe integrimin e ndërtimeve pa leje të ndryshuar lidhur me përcaktimin e një afati unik taksativ të përcaktuar qartë brenda të cilit duhet përfundojnë procedimet administrative. Institucioni Avokati të Popullit u ka kërkuar Bashkisë së Tiranës dhe disa ministrive të mendojnë edhe për sistemimin e disa familjeve rome, banesat e të cilëve preken nga ndërtimi i unazës së madhe.